kam përjetu 7 vite, dhunë të lloj-llojshme. Kam përjetu dhunë me rrahje, dhunë me vrasje, dhunë me varë, varën kanë të më kanë qilë, për më mështi për gjallë, dhe, por Allah është ai që më kanë dihu, edhe një sebe për ty ne ka që zotë i mësafir, dhe ka ardhë atë në atë moment dhe unë e kam shpëtu. Hira e fundit, kam dollë në barë, mi morë dhe dru, dhe me thëtë ku noti je kurdë dhe je lavire, më zdilë në barë se na pengan, edhe kështu që ka fillu dhuna burre, me mra, dhe kam fillu tani vlezrit e ti, me shati, me metal, unë e kam qene gjakusën, fityra, komplet, trupi, unë i herë më ka hupë vetia, po mas një kuhën më ka këthyje. Dhe kur më ka këthyje vetia, Allah është ai që më ka dhënë fëqin, dhe ja ku marë telefonin burrit, dhe ai nuk i ka hetu, dhe jo mënu me një mënyrë me hinë e banjo, dhe jo më hinë e banjo, edhe atu e këmë shëllë derën, ...41-vjeçari HM e martuar për 12 vjet me BM, me të cilin edhe kanë 3 fëmijë, thot të ketë përjetuar dhunë sistematike në 7 vjetët e fundit të martesës. Ajo rrëfen se si për këto 7 vjet ka përjetuar ferrin nga bashkëshorti dhe kunetët, të cilët në vazhdimsi kanë ushtruar dhunë psikologjike e fizike ndaj saj. 41-vjeçarja thot se për këto vite ka duruar dhunën, duke mos i raportuar rastet se cilën herë në polici për hir të fëmijëve. Por, dhunat të cilën ajo e përjetoj në dhjetor 2021, bëri që ajo përfundimisht të largohet nga ajo shtëpi, ku në baza ditore e javore ishte viktim e rrahjeve e maltretimeve të ndryshme. Ndonë se herën e fundit ajo mori lëndime shumë të rënda trupore, bashkëshorti, i cili akuzoi për dhunën e ushtruar ndaj saj, nuk do të gjykohet asnjëherë nga sistemi i drejtësisë. E gjithë kjo për shkak të gabimeve amatoreske të prokurorisë themelore në Mitrovicë, e cila gjatë fazës së hetimit bëri një lëshim me pasoja të parikuperueshme. 12 vjet e martume, dhuna 7 vite, ka fillu, dhuna ka fillu 7 vjet, vit pas viti, muj pas muje. Ka ndërprerë, dhuna në kam pas. Fizike, psiqike, rrahje, dhunën kam përjetu 7 vite, dhunë të lloj-llojshme. Kam përjetu dhunë me rrahje, dhunë me vrasje, dhunë me varë, varën kanë të më kanë qilë, për më mështi për gjallë, dhe, por Allah është ai që më kanë dihu, edhe një sebe për ty në ka që zotë i mësafir, dhe ka ardhë atë në atë moment dhe unë e kam shpëtu. Viktima tregon maltretimet dhe dhunën që e kishte përjetuar për vite me radhë, teksa shprehet se jo se cilin rast e kishte paraqitur në polici. Jo, nuk e kam raportu se cilin herë, tëri sa momentin e fundi që ka ndodhë, do me thonë se kam raportu rastin dhunë familje. Kam vajtë 7 vite dhunë një masnit, o më kanë lidhë, mi kanë lidhë komë dhurë, kanë qenë 7 zonë, o më kanë ra, edhe kanë fillu vlezrit e ti, burri së bashku, edhe une, dhe me thonë, kam pas dhumë psiqike, fizike, rrahje, loj maltretimi, edhe kështu që kam abortu, dhe kam qenë 7 zonë për mujë gjysë, edhe me ormë. Më kanë drejtu ormën me më vra, pas ju ka shkripë. Se herë që më kanë lidhë, loj-loj me tu dhe vrasës më kanë bo. Me thikën, thëtë, kanë qenë agjeru shumë, dita para agjerimit, une kanë qenë gjinu shumë. E fatkeqësisht, viktime dhunës në familje nuk do të ishte vetëm ajo. Kjo dhunë, sipas viktimës, ushtrohej edhe ndaj fëmijëve të saj. Edhe në fëmijë ka ndodh, edhe fëmijën i ka maltretu, i ka ra, shumë herë më ka lëshu,
36 herëm ka lëshu 36 herë fëmijë kanë qenë vetëm, edhe i ka mori ka qitë male, i ka këthyje, e jonë këthyjën e të fëmija e. Dhe me thonë, edhe fëmija kanë përjetu dhunë, psikike, fizike, pi burët e maltretime. Këto raste të dhunës ndajsoj, viktima kishte vendosur t'i raportante tek në fund 2021. Me 26 gusht 2021, bashkëshorti i saj kishte ushtruar dhunë mbi të. Ai kishte kapur viktimën për floksh nga oborri dhe e kishte tërhequr deri tek shtëpia. Për këtë prokuroria themelore në Mitrovicë, kundër burrit të saj, kishte ngritur akt akuzë për veprën penale dhunë në familje. Ai e kishte pranuar fajsinë para gjykatës, duke thënë se me të dëmtuarën nuk jeton më, pasi kanë vendosur që përfundimisht të ndahen dhe se ai më nuk përbën rrezik për viktimën. Në lidhje me këtë, gjykata themelore në Mitrovicë, dega në Voshtrri, me 19 prill 2022, kishte nxjerr akt gjykim me të cilin e kishte dënuar të akuzuarin me 6 muaj burgim me kusht dhe 200 euro gjob. Ky dënim, sipas hulumtuesve të Institutit Kosovës për Drejtësi, është vendim skandaloz. Kur dikush dënohet për dhunë në familje, digji ka parapamundësinë e shqiptimit të dënimit me gjob dhe me burgim deri në 3 vite. Mirë po me qëllim të individualizmit të dënimit, gjykata mund të shqiptoj dënimin me kusht, i cili ka për qëllim të mos zbatoj dënimin për veprat të leta penale kur vlerësohet se tërheqja e vërejtjes me kërcënim të dënimit mund të ndikoj të ndaloj kryerjen në kryerjen e veprave penale. Mirë po fatkeqësisht në praktik dënimi me kusht është një ndër dënimet më të shpeshta në politikën dëshkimore në Kosovë. Sipas raportit të Institutit Kosovës për Drejtësi në sa i përket zbatimit të konvencës së Stambollit në aktgjykimet e gjykatave në Kosovë, është dalë se ky dënim me kusht është përdorë diku rreth, është shqiptuar rreth 74% të rasteve, në raste kë kemi të bëjmë me dhunë në familje. Andaj, kjo na sjell në një përfundim apo në një rezultat se nuk kemi të bëjmë vetëm me specifika të rastit, por me një dukuri të vendimarjes, e cila më pastaj kjo dukuri ka efekte negative të jetë më dha, sepse shqiptimi dënimit me kusht në këto raste nuk ka efikasitet edhe nuk është në proporcion me parandalimin dhe luftimin e dhunës në familje. Në mes të periudhës pas ngritjes së akt akuzës dhe pritjes së marrjes së akt gjykimit për rastin ku bashkëshorti akuzohej për veprën penale dhunë në familje, ndaj viktimës sërish ishte ushtruar dhunë. Me 26 dhjetor 2021, ajo kishte raportuar rastin në polici, pasi ishte rrahur me mjete të ndryshme të forta, që ka i shkaktuan asaj lëndime të rënda trupore. Hera e fundit, kam dol në varë, mi morë dhe dru, dhe me thëtë ku noti je kurdë dhe je lavire, më zdil në varë se na pengan, edhe kështu që ka fillu dhuna burre, me mra dhe kanë fillu tani vlezrit e ti, me shoti, me metal, unë e kanë qene gjakusën, fetyra, komplet, trupi, unë njëherë më ka hupve tia, po mas një kohën më ka këthyje. Dhe kur më ka këthyve dia, Allah është taj që më ka dhënë fëqi, dhe ja ku marë telefonin burit, dhe ajë nuk e ka hetu, dhe jo mënu me një mënyrë me hinë e banjo, dhe jom hinë e banjo, edhe atu e kom shelë derën, edhe kom marrë telefonin i kom thirë policin, po policia kanë vanu, me rastin që i kom thirën, edhe kështu që unë e kam qenë e gjakusën, trupin e kom pas lëndu më dure në thyne, trupin e kom pas zë prej stupcit, me shotin kryve me metal, me mënyrat e ndryshme. Po atë dit, ajo thot të jetë intervistuar nga ana e policisë së Kosovës, ndërsa i dyshuari në këtë rast, bashkëshorti i saj, ishte arrestuar dhe kishte qëndruar në paraburgim për rreth 3 muaj, si dhe 2 muaj në arrest shtëpiak. Klienti im është arrestuar më datën 26-12-2021, është dyshuar për veprën penale, lëndimi rënd trupor nga neni 186, paragrafi 3, në paragrafi 3.1 të kodit penal të Republikës Kosovës. I njeti ka qëndruar rrëth 3 muaj në parabërgim dhe 2 muaj në masë në rejstit shtëpijak. Për më pak se një muaj pas rastit,
Prokuroria themelore në Mitrovicë kishte ngritur akt akuzë ndaj tij. Akt akuzë është ngritur në datën 21 janar 2022 për veprën penale lëndimi rënd trupor nga neni 186, paragrafi 3 në paragrafi 3.1 kodit penal të Republikës Kosovës. Në anën tjetër pas këtij rasti, viktima ishte larguar përfundimisht nga shtëpia ku banonte me bashkëshortin, për të qëndruar për 4 muaj në strehimore, pasi që, siç thot ajo, nuk ka pasur as për krahjen e familjes. Unë mas jëm dolë për spitalit, ju kom thonë policve, unë nuk thejna të familja, se unë kom pasu të me thonë, normal se dhe familja nuk është të lejtë për familjen time, edhe familja tani më kanë, do me thonë me fjallë, më kanë përturu dhe ta me fjallë, jëm këtë në shtepit të familja, prej familjes, i kumë thirë qendrën juridike i këdën falës, edhe jam, i kumë thirë këta për me marë me ma gjithë një strehim, edhe për këtuhit, ta jenë në mirë vesh me komunën, komunën nuk i kanë lejua, edhe më kanë morë, më kanë qua atje, dhe kështu që, kështu ka vendusë. Deri këtë ka morë. Në strehimore, 4 muaj kanë qenë strehimore. Ndërsa pas largimit nga strehimoria, ajo bashkë me 3 fëmijët e saj, është zhvendosur tërsisht dhe banon me qira në një komunë tjetër të Kosovës. Prokuroria themelore në Mitrovicë, përkatësisht prokuroria Natasha Tanić, do të tregoje shpejt në ngritjen e akt akuzës, por jo edhe profesionale në trajtimin e rastit. Ajo kishte ngritur akt akuzë vetëm 26 ditë pas rastit, por pa përfilur dhe pa ndjekur procedurat ligjore. Përkatësisht, nuk e kishte intervistuar të pandehurin në procedurën paraprake, ashtu siç e parashet ligji. Sipas gjykatës së shkallës së parë, kjo ka bërë që ky rast të dështoj që të lirohet i akuzuari dhe që asnjëherë të mos mund të gjykohet për këtë rast. Në seancën e shqyrtimit fillestar, i akuzuari ishte shprehur se ndjen veten të pafajshëm, ndërsa ishte njoftuar me të drejtën e parashtrimit të kërkesës për hudhje të akt akuzës dhe kundërshtim të provave. Në seancën e shqyrtimit fillestar, i pandehuri nuk e ka pranuar fajësinë. Gjykata, duke u bazuar në dispozitat e kodit procedurës penale, i ka mundësuar të pandehurit të drejtën e ushtrimit kundërshtimit përkatësisht kërkesës për hudhjen e akt akuzës nëse e njëjta nuk i përmban të gjitha kushtet ligjore të përcaktuara me kodin e procedurës penale. Kështu mbrojtësi të akuzuarit sipas detyrës zyrtare, avokati Naser Azemi kishte kundërshtuar akt akuzën me arsyetimin se prokuroria nuk e kishte intervistuar të mbrojturin e tij. Arsyeja pse ne kemi kundërshtuar këtë akt akuzë ka qenë se prokurori ka qenë i detyruar që ta marrë deklaratën e procedurës paraprake të pandehurit, e drejt kje garantuar me nenin 9 të kodit procedurës penale të Republikës Kosovës dhe me nenin 6 të konventës evropiane për të drejtat dhe lirit e njëriut. Nuk e ka bërë këta prokurorin? Jo, është lëshim i prokurorisë. Fillimisht ky kundërshtim ishte hudhur poshtë si i pabazuar nga ana e gjykatës themelore në Mitrovicë, Dega në Vushtrre. Në këtë fazë, prokuroria nuk e morri mundin për të dhënë përgjigje, ndonse u kontaktua nga gjykata për këtë. Ne fillimisht kemi kërku në bazë të kodit dispozitat e nenit 250 parashojnë që t'ja përgjigje, me gjithatë e si gjykatë nuk lidhemi me përgjigje në paleve, por i marrë me primet si pas dhe ty rezultare. Në rastin konkret, prokuroria nuk ju ka përgjigjur, por pastaj, pas akt vendimit gjykatës apelit, ne kemi pranu përgjigje nga prokuroria. Mosudhjen akt akuzës gjykata e shkallës e parë e kishte arsyetuar me faktin se ekziston raporti fillestari policisë i marrjes në pyetje të akuzuarit në polici dhe raportet mjekësore, duke shtuar se këto prova janë të pranueshme dhe mund të vërtetohen gjatë shqyrtimit gjyqësor, pasi ekziston dyshimi i bazuar mirë se i akuzuari e ka kryer veprën penale. Me këtë vendim të gjykatës, përkatësisht gjykatësit Agron Magjuni, nuk ishte pajtuar mbrojtësi të akuzuarit, i cili edhe kishte parashtruar ankesë në shkallën e dytë, në gjykatën e apelit.
Gjykata e apelit kishte marrë vendim që ta aprovoj ankesën e avokatit mbrojtës dhe çështjen ta kthej në rigjykim. Pas kthimit të çështjes në rigjykim, gjykata e shkallës së parë kishte marrë vendim për hudhje të akt akuzës, duke pushuar procedurën penale ndaj të akuzuarit. Në arsyetimin e gjykatës thuhet se pas pranimit të lëndës nga gjykata e apelit, me qëllim të evitimit të shkeljeve të evidentuara nga shkalla e dytë, gjykata ka kërkuar nga prokuroria që ta plotësoj akt akuzën në afat prej 15 ditësh. Në të kundërtën gjykata, në përputhje me ninin 442, paragrafi 4, do ta hudh akt akuzën. Gjykata kishte përsëritur dyherë kërkesën për sigurimin e proces verbalit për marrjen e pyetjet të të pandehurit. Po, ne kemi kërku nga prokuroria, por prokuroria nuk ju ka përmbajt në rastin konkret. Prokuroria e rastit nuk e ka marrë në pyetje të pandehurit me rastin e nxjerrjes akt vendimit për fillimin e hetimeve dhe për t'i dhënë mundësia të pandehurit që t'i kundërshton provat të cekura pastaj edhe si në akt akuzë ose në fazën e hetimeve. Kështu prokuroria, me qëllim të plotësimit të akt akuzës, vetëm pas kërkesës së dytë të gjykatës, kishte dërguar kësaj të fundit proces verbalin mbi marrjen e pyetjes të të dyshuarit, të cilën e kishte zhvilluar me 25 tetor 2022, pra 9 muaj pasi ishte ngritur akt akuza. Në fakt, çdo marrje në pyetje pas ngritjes së akt akuzës nuk plotësohet standardi ligjor. Në rastin konkret nuk mund të themi kthehemi mbrapa. Mosmarrja në pyetje të pandehurit gjatë fazës së hetimeve, për gjyqtarin Magjuni, thotë se është hap i pak kapërcyeshëm për gjykatën. Në rastin konkret, ne kemi vendosur, konform nenit 151, që kjo akt akuzë të hudhet për faktin se i pandehuri nuk është marrë në pyetje në fazën e hetimeve. Ashtu si që parashiet me dispozitat e këti neni, përkacish nenit 151, e cila dispozit është imperative dhe obligan prokurorin e shtetit që ta merë pandehurin për veprat penale për cilat parashiet dënim më tepër se 3 vite. Ju e dini që prokuroria ka të drejt të ngrisë akt akuzat të drejt për drejta, por për veprat penale për të cilat është dënimi mbi 3 vite, është pa tjetër e obligushme që të merët në pyetje në fazën e hetimeve përkatësisht para ngritjes akt akuzës. Është dispozitë obligative për vetë prokurorin dhe është dispozitë e pakapërcyeshme për gjykatën dhe gjykata kujdeset sipas detyrës zyrtare që në këto raste zbatohen standardet të cilat parashohen dispozitat e kodit procedurës penale e cilat lidhen po ashtu edhe me Konventën Evropiane për drejtat e njeriut përkatësisht nenin 6, gjykimi për një gjykim të drejt. Gjithashtu si pas gjykatës në shkresat e lëndës, nuk ka fare prova nëse është ftuar për të marrë në pyetje në procedurë paraprake e dëmtuara ndonjë dëshmitar apo ekspert, ashtu siç parashihet me ligj. Ndaj këtij vendimi, ankesë në apel ka parashtruar Prokuroria Themelore e Mitrovicës me pretendimin se Prokuroria ka paraqitur prova të mjaftueshme. Por ankesa e prokurorisë është hedhur poshtë nga gjykata e apelit, me arsyetimin se gjykata e shkallës së parë ka vepruar drejt, pasi mosmarrja në pyetje të pandehurit në këtë rast është në kundërshtim të plot me kodin e procedurës penale. Kështu përfundimisht, zbardhja e këtij rasti, ku viktime dhunës është një grua, ka dështuar. Kjo përfajt të prokurorisë themelore në Mitrovicë me prokurorën Natasha Tanić, e cila ka dhënë dorëheqje në nëntor 2022, bashkë me të gjithë prokurorët, gjykatësit dhe stafin mbështetës serb për shkak të zhvillimeve politike në veri të vendit. Kjo është tash çështje e gjykuame. Është parimi ne besnidem që një çështje gjyqësore duhet gjykohet vetëm një herë. Dhe nuk ka mjete tjera juridike me cilat të prishet kë vendim. E vetëmja mundësi është për me ushtru mjetet jashtëzakonshme, megjithatë në procedurë mjetet jashtëzakonshme në gjykatën supreme, por normalisht ne si gjykatë kujdesemi që të respektohen në plotësi standardet. Sipas prokurorisë themelore në Mitrovicë, ky rast në aspektin ligjor nuk ka përfunduar proceduralisht dhe prokuroria do të paraqesë mjetet e jashtëzakonshme juridike, kërkesë për rishikimin e procedurës penale dhe kërkesë për mbrojtje të ligjshmërisë. Me lëshimet e prokurorisë themelore të Mitrovicës, është amnistuar dhuna e ushtruar ndaj viktimës 41 vjeçare. Se kush duhet të mbahet përgjegjës, avokati i të akuzuarit, thotë se duhet drejtuar tek prokuroria. Kjo është çështje, këtë pyetje duhet përgjigjet prokuroria. Ne i kemi kryer veprimet tona si mbrojtës, i caktuar sipas detyrës zyrtare.
Por si pas prokuroris themelore në Mitrovic, prokurori i shtetit ka vepruar në përputhje me kompetencat ligjore, ndonëse si arsyetim, përdorin intervistimin e të pandehurit me 25 tetor 2022, pra 9 muaj pas ngritjes së akt akuzës. Prokurori i shtetit duke vepruar konform kompetencave të saj ligjore, sipas thirrjes së gjykatës së shkallës së parë, me datën 25 tetor 2022, e ka marrë në pyetje të pandehurin dhe i njëjti është deklaruar lidhur me çështjen penale të rastit konkret. Fatkeqësisht, kjo përgjigje bën përgjatës edhe kryeprokurorin prokurisë themelore në Mitrovic, pasi që si autoritet kompetent ai është kompetent për mbajtjen llogaridhënës të prokurorëve. Këto prokuria përmendi se në bazë të thirrjes së gjykatës është marrë në pyetje i pandehuri, mirë po i pandehuri duhet të dëgjohet gjatë fazës së hetimeve, e cila fazë përfundon kur ngritet akt akuza. Pra marrja në pyetje është zhvillu pas përfundimit të hetimeve. Meqense dëshmin për marrjen në pyetje të pandehurit gjatë fazës së hetimeve prokuria nuk e ka, atëherë si përfundim thuhet se ka intervistuar të pandehurin në mënyrë të kundërleshme jashtë fazës së hetimeve. Pra në këtë situatë, pasi ka dështu këtë rast, prokuria ka bërë edhe shkelje që në momentin kur jashtë procedurës së hetimeve ka marrë në pyetje të pandehurin. Meqense në këtë përgjigje shihet se edhe nuk kemi marrë ndonjë përgjigje sa përket kundërshtimeve të mbrojtjes, kjo mund të konkludojmë se prokuroria e themelore në Mitrovic nuk ka vullnet për adresën të llogaridhënies, përfshira e kryeprokurorit të shtetit këto si autoritet kompetent sipas ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve është e domosdoshme. Ndonëse në rastin konkret nuk janë ndërmarrë të gjitha veprimet ligjore, Prokuroria themelore në Mitrovic thotë se nuk e ka amnistuar dhunën e as nuk do ta amnistojë në ndonjë rast tjetër, por konform kompetencave të saj, do të ndërmarrë të gjitha veprimet ligjore. Se a u amnistua dhuna në këtë rast dhe kush duhet të mbahet përgjegjës? Hulumtuesit e Qendrës për Ndihmë Juridike të Institutit Kosovës për Drejtësi, të cilët e kanë trajtuar këtë rast, flasin në detaje për të. Po, zonja është paraqitur në Qendrën për Ndihmë Juridike falas dhe ka kërku ndihmë juridike falas pas ngjarjes, do të thonë pas këtij rasti. Këtë fazë ne kemi asistu me gjitha format e mundshme, qysh me fillimin e procedurave gjyqësore të nevojshme në këtë rast, por edhe me përkrahjen e saj në aspekt të sigurimit të një strehimi, pra të ofrimit të kontaktit me strehimoret në lokacionin e saj, në kokja për cilën pastaj ka qëndru një periudhë aty, dhe kemi vazhdu pastaj edhe procedurat e tjera në aspekt trajtimit të rastit në rrugë gjyqësore, ku edhe është caktu avokat, do të thonë, përmes qendrës për ndihmë juridike falas dhe të gjitha procedurat janë ndjekë dhe janë përcjell nga ana e juristëve të qendrës në bashkëpunim me avokatët cilët ofrojnë pro bono përfaqësim për rastet e palëve të qendrës. Fatkeqësisht, një rast si kur ky është realisht mesazhi më negativ për mënyrën e trajtimit të rasteve të dhunës familje në përgjithësi nga ana e sistemit të drejtësisë në vendin tonë. Fillimisht për këtë rast kemi pas një rast ku ka pas, domethënë, të akuzuar bashortin për veprën penale dhunë familje dhe ai rast ka përfunduar me dënim me kusht që domethënë absolutisht nuk i bën favor as pak viktimës, por në të njëjtën kohë nuk përçon as mesazhin e duhur dhe nuk përmbush qëllimin e dënimit. Kurse rasti dytë në anën tjetër është një rast që në rrethana cilat është do të mbetet fatkeqësisht i pagjykuar dhe kjo është absurde për shkak të disa mosveprimeve të prokurorisë, lëshimeve të prokurorisë, arrihet në këtë pikë është e papranueshme, sepse marrja në pyetje të pandehurit është bazike në procedurë dhe ligji për këto raste një veç një përjashtim që në këtë rast thjesht nuk aplikohet dhe kështu që përpos që është një obligim kushtetues, një obligim ligjor, është diçka e mirë njohur edhe në praktik, që thjesht në fazën e hetimit merret pyetje i pandehuri, por në rastin konkret për çudi, do të thonë, është ngrit akt akuz pa pas, pa u përfunduar të gjitha këto hapa dhe sinqerisht nuk e di se si është vlerësuar prej prokurorës ky rast ose thjesht çka është marrë parasysh në këto rrethana, por ajo që mund të themi është që ky element na ka sjellë në situatë, pra ku rrethanat cilat jemi, fatkeqësisht rasti do të mbetet i pagjykuar. Pra në këtë fazë thjesht nuk është më e rëndësishme nëse ka apo sa ka prova që ato dëshmojnë kryerjen e veprës penale, nuk kanë asnjë vlerë gjitha këto, për shkak se tani më, domethënë, nuk do të ketë mundësi të gjykohet një person për cilin
po e theme edhe pse ekzistojnë provat, nuk do të ketë vlerë të tillë. Dhe për këtë rast konsideroj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që mekanizmat llogaridhënës të sistemit prokurorial të veprojnë, sepse nëse për shkaqe procedurale thjesht ose objektive një diçka e tillë nuk është e mundur, atëherë do duhet të takon dhe sistemit prokurorial që të paktën mjaftë sqaroj publikut që thjesht ndoshta ky rast është një përjashtim dhe nuk është mënyrë standarde e veprimit, apo në të kundërtën, atëherë do të thonë një mënyrë e tillë fatkeqësisht konsideroj se do të mund edhe ti dekurajonte viktimat e tjera të rasteve të dhunës familje për t'i raportu rastet e tyre, sepse është një situatë që është kundërshtim me nevojat që i ka shoqëria jonë për luftimin dhe adresimin e aq më shumë parandalimin e rasteve të dhunës në familje. Përderisa ekziston një rast i dështuar për fajt të prokurorisë, viktima po priste një gjykim, i cili nuk do të mbahet asnjëherë. Ajo thotë se ju bëhe pa drejt dhe se vazhdon të ndjehet e rrezikuar nga ish bashkëshorti i saj. Mua më ka bënë një pa drejtësi, edhe në gjyqë, edhe, dhe me thonë, gjitha gjë më ka bëhe pa drejtë. Se kam qenë në, dhe me thonë, një viktimë, mu ka bëhe pa drejt edhe në gjyqë. Po ndihem e rrezikume se qënë njerëz e kulla, ka njeri që e ka qua kulla me telefonat, edhe kështu që ndihem. Dhuna në familje dhe vrasja e grave në Kosovë mbetet shqetësuese. Në 5 vjetët e fundit në policinë e Kosovës janë raportuar 10.738 raste të dhunës në familje. Në këtë periudhë kohore, sipas policisë, janë vrarë 27 gra në familje dhe 24 meshkuj. Ndonëse parandalimi dhe luftimi i dhunës në familje është zotim i vazhdueshëm, institucionet nuk kanë arritur që të krijojnë mekanizmat e duhur për parandalimin dhe trajtimin e rasteve të dhunës në familje. Gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës në shkurt 2013 ka konkluduar se mosveprimi i gjykatës komunale në Prishtinë, të ndjerës Diana Kastrati, ja kishte shkelur të drejtën në jetë. Edhe në mars 2023, kushtetuesja gjithashtu konstatoi se në rastin e Sebahate Morinës kishte shkelje të drejtës në jetë. Përkatësisht, policia e Kosovës, stacioni policor në Graçanicë dhe prokurori i shtetit, përkatësisht prokuroria themelore në Prishtinë, kanë dështuar të përmbushin detyrimet e tyre për mbrojtje të jetës së Sebahate Morinës. Ndërsa në rastin e trajtuar në këtë emision, për fajt të dështimit të prokurorisë, i akuzuari do të mbetet i paqykuar, ndërsa viktima nuk do të mund asnjëherë të kërkojë të paktën kompenzim për dëmin që i është shkaktuar asaj.